Shëndetje, ju të prezantojmë një projekt në Microbit që ka të bëjë me një roulette. Le të krijojmë emrin e projektit, pra Microbit Roulette Game, ku po i marr të gjitha dhe po i vendos në kosh. Le ta krijojmë projektin, por me anë të bllokeve. Le të marr bllokun e parë që nëse do bëj shake dhe le të marr një cikël while përderi momentin që ai do jetë true. Le të thrasim një funksion, pra një show image, po e marr me drag dhe po i vendos brenda while-it. Më pas le të thras një funksion të radhës, ndërkohë po i kërkoj në pjesën e search-it, pra po kërkoj këtë fjalë kyçe. Atëherë le ta marrim. Këto janë funksionet e gatshme që ti mund të marrësh drejtimin sipas veriut të jugut. Këtë imazh, nëse ti i bën shake, do shikoni që do dalin në ekran. Ne mund ta duplikojmë dhe mund të ndryshojmë thjesht drejtimet e saj. Merri të gjitha drejtimet që ke të shfaqur, pra duke bërë çdo imazhi, bëri duplikimin e saj dhe merri të gjitha drejtimet që do jenë edhe thjesht drejtimet e shigjetës. Duke bërë çdo drejtim, bëj edhe shake të shikosh çfarë ke bërë për momentin. Pra nëse ne klikojmë te shake, do shikoni që do ju aktivizohen të gjitha shigjetat sipas drejtimeve. Atëherë le të vazhdojmë deri në fund. Pra e gjitha kjo do jetë brenda këtij while-i dhe do vazhdoj për gjithë kohës. Pra nëse ne bëjmë shake, pra e tundim, do shikoni që do dalin shigjetat. Ju mund ta bëni download dhe ta provoni në microbitin tuaj, që ku ju kur bëni shake, do dalin shigjetat, por gjithsesi ne do donim që i moment të ndalonte ajo, sepse përderisa while-i është true, ajo do vazhdonte dhe do ekzekutojë gjithjetër. Le të bëjmë, në momentin që ne do bëjmë shtypjen e butonit A, le të marrim një kohë, pra le të marrim në mënyrë random. Atëherë, le të marrim një interval. Ne do dolim të bënim këtë gjë, momentin që ne do bëjmë shake, shigjetat le të dalin, le të aktivizohen, pra nga nordi deri te pjesa e fundit fare, por ne do donim që çfarë pjesën e rrotullimit ta linim në një mënyrë random, pjesën e rrotullimit dhe pjesën e të priturit të saj. Atëherë le të marrim një pritje, po vendos 3 milion, dhe momentin që ne do ta bëjmë download këtë, pra po i bëj shake, dhe kur ta bëni download dhe ta provoni në microbitin tuaj, ju kur bëni shake ajo do ekzekutohet gjithkohës, por momentin që ne do klikojmë mbi butonin A, ajo do ketë një kohë random, pra ju do marri nga funksioni random dhe do ndaloj. Atëherë le ta heqim te X-i dhe ta marrim failin dhe vendosim në Microbit. E marrim këtë gjë me drag. Pasi e hedhim, presim sa të bëhet kalimi i faileve.
pasi të kalojmë fajlet, testoni mikrobitin tuaj. Për shembull, nëse ne do të bënim një figurë të tillë, pra ju do të bëni një figurë të tillë, pra bëni një rrethor dhe lini vendin e mikrobitit atje, ku mikrobitin ngjiteni, këtu kemi bërë shake edhe ajo koha po lëviz. Dhe në momentin që kemi klikuar mbi butonin A, ne do presim momentin që ajo të ndalojë. Ja ndalojë në këtë. Pra ju figurën bëni sipas dëshirës suaj. Këtë gjë do ta keni një projekt.